Nëse Kosova e Serbia nuk arrin një marrëveshje gjithëpërfshirëse për normalizimin e marrëdhënieve, atëherë gjithë rajoni mund të destabilizohet. Kështu është shprehur presidenti i Kosovës Hashim Thaçi, gjatë fjalimit të tij në konferencën me temë Zëri i Popullit, rreth finales së madhe të mbajtur në Prishtinë. Nuk kam kurfar dyshimi që nëse këtë vit nuk do të bëjmë marrëveshje në gjerësht të detyruese në mes Kosovës dhe Serbisë, do të hyjmë në një zonë të rrezikshme të këtyre raporteve që mund të destabilizojnë gjithë rajonin. Thaçi shtoi më tej se dialogu Kosovë-Serbi është i pashmangshëm dhe se ka ardhur koha për ta lënë pas armiqësinë që ka prodhuar tragjedinë në Kosovë. Ndërsa për idenë e shkëmbimit të territorit, të mbështetur nga presidenti Thaçi, kryetari i lëvizjes vetëvendosje Albin Kurti, partia e të cilit nuk është përfshirë në ekipin negociator, tha se askush nuk ka të drejtë i fal tokë Serbisë. Unë po e përfundoj këtë fjalë timen fillestore duke theksuar që as dëshmorët ndërvarre po u ngritën nuk kanë drejt falin tokë Kosovës. Së lërë më njërës të gjallë. Për dialogun liderive të vendosje si bërithirje partive politike të mbajnë një qëndrim kundrejt kërkesave të Serbisë. E si pas ti vetëm kështu mund të arrijet një konsensus për këtë çështje. Kryeministri Ramush Haradinaj ndërkohë nuk ishte i pranishëm, por ai ka ritheksuar vazhdimisht se nuk do të ketë dialog me Beogradin, nëse pala serbe nuk e njeh Kosovën shtet.